Basaxhan, çka ka thonë dhëndri i Gilanit kur ka shku në Drenicë te miqt? Edhe ka lyp lidhma telefonin me wifi. Çka i kanë thonë atë? Drenicakt. S'pe dishin çka wifi-ja. Ha? Wifi, miradi, tatli, njejt. Ba... Ja, s'pe di. Po çka i kanë thonë? Wifi. Komiron, Wifi. wifi, komiron fi që është diçka. Jo, pa këshyra nëse le. Jo, unë Qysh je? mirë, pa një. Ngam, Basaxhan, apo? Ba, ba, Ajte lutem. paqe që në të njomi. Lutem, lutem. Ngam, Basaxhan, çka ka thonë dhëndri i Gilanit kur ka shku në Drenicë te miqt? Edhe ka lyp lidhma telefonin me wifi. Çka i kanë thonë atë? Drenicakt. S'pe dishin çka wifi-ja. Ha? Wifi, miradi, tatli, njejt. Ba... Ja, s'pe di. Po çka i kanë thonë? Wifi. Komiron, Wifi. wifi, komiron fi që është diçka. Jo, wifi është Po e di, po e di çka Hanifia, Hanifia Ah, është çika e Miradijes e dyta. Hanifi. E ky ka thonë, lidh ma telefonin me wifi, po çka i kanë thonë miqt? Ndrenici kish pas. A dhe me A wifi. që te kuft te familja ma burnore drenicake. Ka tonare, po çka? Menu e mirë, unë e di që ti e di. Ja, se di. Nëse ti shkon te miqt, Po, te miqt e tu është një grua që e ka emrin Hanifi. po. E ti thu lidh ma telefonin me wifi, plaki nuk nin, çka? A, thot, pse me gru tëm, thot. Se bone hërë. Jo, e di çka i ka thonë? I ka thonë, ku për një me bas kjo Hanifien tu? O Elmaz, o Elmaz o birë, thëre Hanifia se për ai një nga ky miqëri. Ka thonë, jo, Hanifi, Wifi, jo më gjësh, ka thonë, jo, më na qasë se se s'kena. Këshyrë vetë të emërushi mos e ka naj wifi se që ka plot çika. A ke e mirë? A, bravo. Ja, ma mirë, ma. Po më intereson vetë diçka, ku pi merr ti këtu? Po lo që pitroni. Veç veta? Bravo, gjeni. Gjeni. Po, babgjyshi jem o kanë rapsod, o kanë me Migjan Ram. E, bravo. E ju të dashur miq, rëni me neve sepse prej Hanifijes në wifi, pi wifijes në Miradi, e banëm tatli.